Profesori i Qendrës për Gjeopolitik në Universitetin e Cambridge-it, Timothy Lis, tha se beson që dialogu mes Beogradit dhe Prishtinës do të vazhdojë edhe në muajt në vijim, pasi nuk është në interesin e asnjërs palë të fyej perëndimin, rrjedhimisht duke u larguar prej tij, por që nuk sheh asnjë shans për përparim në bisedime. Lis ka shpjeguar se përse Prishtina nuk dëshiron të themeloj asociacionin e komunave me shumit serbe, të paktën si diçka më shumë se një organ simbolik dhe vetëm nëse Beogradi së pari pranon të njohë Kosovën, gjë që Beogradi refuzon dhe, si shta ai, insiston në autonomin thelbësore të serbve. Ndërko nga të dy palët po qarkulloj në përqarqe burokratike ideja se Kosova insiston që Serbia duhet të respektoj marveshjen e Ohrit, Serbia insiston që Kosova duhet të respektoj marveshjen e Bruxellit, dhe kështu me radhë pa fundësisht, tha Timothy Lis. Nga ana tjetër, ekspertja amerikane Ivana Stratner ka reaguar lidhur me një artikull të mediumit propagandues rus RT lidhur me blerjen e disa helikopterve nga Serbia. Stratner ka thënë se Serbia ka bler helikopter rus MI-35 nga Kipro dhe 4 helikopter të tjerë nga Rusia, por që i kanë mbetur në Rostov-on-Don, nga që tani mund t'i tërheqë dot. Megjithatë, ajo paralajmëroi se eskalimi i radhës në rajon nuk do të nisë me grupe ushtarake të Serbisë, por me grupe paraushtarake dhe ka bërë thirrje për vëmendje rreth kësaj çështje.